Duke parë këshu njerëzit që thoshin sot gjynat, 10 vjeç burë, kryon një loj empatie. Por frika ime është që në pikën ku kemi arritur në Shqipëri, prandaj përmënda e lidha këtë ngjarje me atë të shkatrimit hoteli. Kemi një dhunt pushtetit për të dekurajuar çdo opozitar dhe çdo kritik. Dhe në këtë pikpamje, grushti mbi suratin e Saliut, që në memorien kolektive është ky Saliu që thon ndjeshi i dekurajuar ti personalisht? I ndjeshi i dekurajuar ti? Unë s'kam parë, fal, më thon drejtë. Po mos e ndërprit sa ta përfundoj. Për ditë më shumë shtohet pasioni. S'kam parë dekurajuar hiç. Prita përfundoj. Se nëse do të dekurajoj dikush, do të ishte ti i parë, ndër parë, jo i parë, po ndër parë do të ishte ti që qeveria të merrej me ty. Se jam më frikacak. Jo, jo, do të isha jo, përse e kritik pra. Jo. Përse e shumë kritik, në fakt qeveria do të ishte ndër parë të merrej me ty. Në fakt ti ndjehesh hiç i dekurajuar, ndjehesh shumë pasionant. Un shoh përditem shumë njerëz të dekuraj. Ata gjykatësit që fshehen poshtë tavolinës dhe nuk guxojnë të hedhin dhe një short për një çështje të thjeshtë, ata janë të dekurajuar. Ata mësuesit që kemi dëgjuar që dalin përgjime, që po streguat që do votoni të dielën për PS-n, të hënën mos ecni në punë, ata janë të friksuar dhe dekurajuar. Si të shishin të thashë, ata mjekët që thoshin është qëlluar nga afër kod Saliut, ishin të friksuar dhe të dekurajuar. Por, këtu po bëhet përditem shumë,